Përshëndetje. Sot do të bëjmë një përsëritje të njësive të zhvilluara më parë. Me ju do të jetë Bule Zakuçi, mësimdhënëse e kimisë. Pajisjet laboratorike. Gjatë mësimit të kimisë do të kryen shumë prova kimike. Prandaj duhet të njiheni me pajisjet kryesore laboratorike dhe kujdesin që duhet të keni gjatë zhvillimit të eksperimenteve të ndryshme kimike. Për kryerjen e eksperimenteve kimike nevojiten pajisje të shumta laboratorike. Për këtë qëllim përdoren enë të ndryshme, enë nga qelqi, porcelani, mjete metalike, pajisje të ndryshme për ngroje, për ftoje. Pra pajisjet laboratorike janë mjetet me të cilat kryhen eksperimentet në laborator. Të flasim pak për hinkën. Hinka pra është një pjesë ose enë laboratorike e cila është nga qelqi me përmasat të ndryshme, përdore gjatë filtrimit, si dhe përhedhje në lëngjeve nga një enë në enën tjetër. Provëza. Provëzat ose eprovetat janë enë nga qelqi që përdoren gjatë eksperimenteve, ato kanë përmasat të ndryshme. Në provëza, substancat e ngurta dhe të lëngëta mund të nxehen në flak dhe në lëmbë alkolike. Gotat kimike janë enë prej qelqi dhe madhësi dhe përmasat të ndryshme. Gotat kimike nuk duhet të nxehen drejt për drejt në flakën e lampës, por mbi rjetën e azbestit. Ato përdoren për shumë qëllime. Kalojmë te Ellen Majeri. Ellen Majeri ndryshe thirret edhe si poçi konik, është një enë nga qelqi me formë konike, me një fund të rrafshët dhe me gryk të ngusht ose dhe ka mundësi që të ketë dhe gryk me të gjerë. Përdoret për ngrojen e lëngjeve, tretjen e gazeve në tretësira dhe për shërbimet të ndryshme në laboratorin e kimisë. Poçi, ose ndryshe mund të njim si balon. Është enë nga qelqi, me përmasat të ndryshme dhe formë të rumbullakët, shërbejnë për nxehjen e lëngjeve dhe tretësirave si dhe gjatë distilimit. Tani kemi menzurat. Ndryshe njën si cilindër i shkallëzuar. Është enë nga qelqi cilindrike që shërbejnë për matjen e vëllimit të lëngjeve, ka madhësi të ndryshme, ku në të janë të shënuar vëllimi në centimeter kub. Havani i porcelanit. Përdoret për imtësimet të ndryshme të substancave të ngurta. Në havan nuk duhet të nxehen substancat në temperatura të larta. Këtu e kemi kapsën prej druri, shërben për mbajtjen e provëza gjatë eksperimenteve. Rjeta azbesit përdoret për nxehjen e enëve prej qelqi, që ato të mos thyhen nga temperaturat të larta. Tre këndëshi metalik. Vihet rjeta azbesit mbi të, që të përdoret gjatë nxehjes. Flak dhënësi është prej metali dhe si lëndë djegëse përdoret butoni i gazit. Përdoret për nxehje nëse kërkohet ndonjë temperaturë më e lartë. Këtu e kemi lugën kimike. Pra luga kimike në këtë rast është metalike, por mund të ketë edhe plastike. Përdoret për marrjen e substancave të ngurta. Tani të përsërisim edhe një herë shenjat për paralajmërim për rrezik potencial që mund t'i kemi. Pra figura parë tregon substanca irrituese, ndërsa në figurën e dytë, kjo shenjë, nëse mund të hasni dikun, atëherë mund të jeni të njohur dhe të vëdishëm që mund të bëhet fjalë për ndonjë substancë e cila është e dëmshme për shëndetin. Në figurën e tretë, kemi të bëjmë me substanca korozive. Këtu kemi të bëjmë me substancë që ndezët letë, ndërsa figura e radhës ka të bëjë me një substancë me një ndezje ekstreme. Dallimi në mes të këtyre dy figurave është sepse figura e dytë ka një shkronjë lartë F+, e cila tregon që ka ndezje ekstreme. Figura e tretë, me këtë figurë mund të kuptojmë se kemi të bëjë me substanca toksike ose helmuese.
Pastaj, kjo figura tregon mjetet oksiduese, substancat radioaktive, ndërsa në figurën e tretë këtu kemi të bëjmë me substanca eksplozive. Substancat të cilat mund të jenë dotës të ambientit, substanca kancerogjene dhe substanca të rrezikshme biologjike. Këtu I kemi paraqitur edhe disa udhëzime për kryerjen e eksperimenteve. Pra para se të kryeni eksperimentin, duhet ta njihni atë mirë teorikisht, ju duhet të dini ecurinë e punës dhe duhet të keni në laborator mjetet dhe substancat të cilat realizohet eksperimentin në fjalë. Çdo eksperiment kërkon kushte të caktuara për të kryer. Për shembull, disa mund të kryen me ngrohje, me ftohje, me djegje, me tharje, me lirim të gazrave të dëmshme e tjera. Nëse do të jeni të padisiplinuar dhe pa njohuri të mjaftueshme gjatë eksperimentit, kjo do të rrezikojë jetën tuaj dhe të shokëve tuaj. Nga pakujdesia ose mungesa e vëmendjes dhe njohurive mund të ndodhin shpërthime, ndezje, plasje të enëve, prej qelqi, spërkatje, helmime e tjera. Pasojat në këto raste mund të jenë të rrezikshme. Mund të jetë si vërbimi, djegja e trupit, prerja me qelq, spërkatja me acide dhe baza, apo dhe lëngjet të nxehta. Gjatë kryerjes së eksperimentit duhet të bëhet shumë kujdes I veçantë për veten dhe për shokët. Angazhimi juaj për këtë njësi mësimore do të jetë të rishikoni mësimet e kaluara, të lexoni dhe të humbtoni sa më shumë që të jetë e mundur. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.